Adică așa, cea că am cuptut, cea piesa mă bucură de Instagram. Që, mund me pas gjithkush, mund me përdoj gjithkush, mund me shkru gjithkush, edhe mund me, edhe mshehet, e ke prasush, mshehet. Si i thosha unë, kur nominoshin më randë, që i thosha unë, jeni lepo, jeni frikacok, jeni legena. Shu ka shumë këtu, për jetë vërtec. E shtrijet njani aty, ka t'ja futi koment, për lene Kjaren, ose lene Luizin, ose lene kytë, ose lene atë. E u ka të sa me menën e ti për i prishit ditin, e këtën, për e në legena. Po ka shumë. Ka shumë. Zero, nuk e kam problem iqë. Zero dhe më shkoj Instagram, e di. Unë e di që një ata njerës si do rrinë, janë ata që më dojnë të manë. Kja është rëndësishme. Këtu janë të lirë tanë me ba follow, mas me ba. Por a mo e di, në qo se rrinë 10 vetë, e ata 10 më dojnë me shpirtë. Kam hiç problem se ikin, se vin, ashtë të drejta t'yne, i pëlqen, se pëlqen. Por e di shumë mirë që e kam një grup gojat malë që mdojnë pa hile, mdojnë pa interes, edhe s'dojnë më paket që. E përsa ku i kam një ta njerëz, më të mërzitë. Këta tjertë, të shkojnë në përkëshu të janë ashtë të curra, așa și lor. Da, soare, așa și joane. Păi, nu, nu, stau pe mine. Nu sunt pe aici,